Të nderuar shikues, mirëmbrëma, sonte përsëri jemi së bashku në edicionin e radhës të emisionit Fokus. Si gjithmonë do të diskutojmë temat më aktuale. Në mantezi për momentin, të gjithë e dini, asgjë nuk është më aktuale se formimi ose tentativat për formimin e qeverisë së re të vendit pas zgjidhjeve parlamentare të 11 qershorit. Do të flasim për këtë edhe për një temë tjetër, së pari shkojmë me një hapësirë publicitare e pastaj do të rikthehemi në studio. Situata në Malzi tashmë dihet. Zgjedhjet janë mbajtur. Tani subjektet politike të dala pas këtyre zgjedhjeve, ato që kanë fituar mandatin për të përfaqësuar në parlament, kanë filluar diskutimet për të formuar qeverinë e re. Si për çudi, që ndoshta në fillim nuk pritej e pastaj nga ditët të fundit të zgjedhjeve para zgjedhjeve ndoshta edhe pritej, ishte se i larg jashtë këtyre bisedimeve do të mbesin dy parti të cilat të paktën në këto që prej themelimit të saj, por atë themelimit të subjektit paraardhës, Lëvizjes Qytetare, Aksioni Bashkuar Reformist dhe Partisë Demokratike të Socialistëve, këto dy subjekte gjithmonë kanë qenë në anë të kundërta. Kësaj radhe janë në anë të njëjtë. Nuk janë aleat, nuk i bashkon asgjë, pak në kështu thonë ata, por fati i zi ose ndosha mund në fund të dalë dhe i bardh, nuk i dihet, i ka spostuar në jashtë bisedimeve për formimin e qeverisë. Dhe kjo jo pa arsye, por kjo është një temë shumë e gjatë që ndoshta do duhet të diskutoj veçmas, por këto dy subjekte nuk parashikohen nga Evropa tani dhe barësi i kësaj liste Milojko Spajq si subjekte me të cilët mund të diskutoj formimin e qeverisë së re. Dhe si rezultat, normalisht kemi fillimin e bisedimeve me subjektet e tjera. Përveç tyre të dyjave, nuk janë përjashtuar asnjë. Çka do thotë kjo? Do thotë që kemi në tavolinë, janë ullur në tavolinë për të diskutuar subjektet e cilët janë mjaft heterogjene. Në njërën anë kemi subjektet e cilët e mbajnë veten si subjekte me qasje properëndimore, si që është Evropa tani dhe aleatet e saj. Këtu janë edhe subjektet e pakicave, të cilët ndoshta kanë një politikë më ndryshme sa u përket interesave të tyre, por nuk ndryshojnë nga Evropa tani, kur pakten deklarativisht të dyja palet, kur bëhet fjalë për politikën e jashtë. Kemi edhe demokratët, të cilët, po ashtu si Evropa tani, nuk kanë probleme me politikën e jashtëme, edhe kemi koalicionin për të ardhmen e Malit të Zi, të cilët, përveç që nuk janë subjekt i cili antarësimin e NATO e sheh me sy të mirë, ato janë edhe pro-rus, pro-serb, po sepse edhe janë serb, ashtu deklarohen, por kanë edhe një qasje pro-ruse tashmë të njohur, janë edhe, ose të paktën ndyshohet, si janë financuar nga Rusia dhe nga qarqe ruse dhe qarqe serbe, edhe gjatë fushatave të kaluara në zgjedhjet parlamentare, presidenciale, lokale, kështu që shtoktu edhe skepticizmin dhe refuzimin e ambasadave të vendeve perëndimore që ky subjekt, ky koalicion të jetë pjesë e qeverisë, dhe kemi arritur në një situatë mjaft delikate. Nëse themi kështu delikate, por do të shohim në ditët ne vijim nëse e gjitha kjo është vetëm flusk sapuni apo me të vërtet ka pengesa aq të mëdha për formimin e qeverisë. Por pasi u kryen bisedimet jo formale, sepse zgjatja jo periudha e konstituimit kuvendit, si që dini për shkak të ankesave në gjykatën kushtetuese, u mbajt seanca e parë konstituive dhe presidenti Milatovic, me të vërtet, ashtu edhe si që premtoj, pa humbur kohë, ka filluar sot, filloi konsultimet për të caktuar të mandatuarin, i cili do të tentoj të formoj qeverinë e re.
Të gjithë tashmë e dinë se ky do të jetë Milojko Spajq, barci listës e Evropa tani. Për momentin nuk duket se ka kandidat tjetër i cili mund të formoj qeverin. Dhe Spajq sot ishte për takim tek presidenti i vendit, i cili rastësisht është edhe zëvendësi i tij në parti. Pas takimit, Spajq për gazetarët tha se është i bindur se e ka shumicën për të formuar qeverinë e re. Presidenti i Malit të Zi, Jakov Milatovic, filloi sot konsultimet për të caktuar të mandatuarin për formimin e qeverisë. Të parët në takim ishin të ftuar nga Evropa tani, me barësin Milojko Spajq dhe përfaqësuesit e partive të tjera nga lista tyre, Sejid Haçiç dhe Jelena Nedović, si dhe antari kryesisë Boris Pejović. Mendoj se e kemi bindur presidentin e Malit të Zi se kemi shumicën për të marrë mandatin, por edhe për formimin e qeverisë, tha Spajq pas takimit. Ai nuk u përgjigj në pyetjen se kush e përbën shumicën, duke arsyetuar se tani nuk është koha të flitet për këtë. I pyetur nëse pret të ketë mbështetjen e 41 deputetëve, e cila është e nevojshme për zgjedhjen e qeverisë, Spajq u përgjigj pozitivisht. Ne jemi të bindur që kemi shumicën për mandatin dhe se pas kësaj do të kemi edhe shumicën për të formuar qeverinë. Detyra të mandatuarit është të kërkojë shumicën prej 41, pra pjesëmarrjen aktive të 41 deputetëve. Ne kemi të qartë tashmë se optimale është qeveria shumicës dhe jo e pakicës. Për të mos përsëritur gabimet e paraardhësve, mendoj se duhet të synojmë një qeveri që të ketë mbështetjen e qëndrueshme në parlament, tha Spajq. Për konsultimet tek Milatovic, sot ishin edhe përfaqësuesit e Partisë Demokratike të Socialistëve. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të kësaj partie, Daniel Živković, tha se në bazë të bisedës me Milatovic, ka konstatuar se për momentin askush nuk ka nivelin e duhur të mbështetjes për të formuar një qeveri të re. I pyetur nëse ka pasur negociata mes Lëvizjes Evropa Tani dhe partisë së tij për konstituimin e pushtetit ekzekutiv, Živković u përgjigj negativisht. Ai theksoi se pa Partinë Demokratike të Socialistëve nuk mund të ketë qeveri stabile, por nëse ato nuk janë pjesë e pushtetit, do të vazhdojnë të jenë opozite fort. Tani, nëse i referohemi asaj që ka tha Spajq, që ekziston një numër i mjaftueshëm me deputetëve i cili e përkrah për të formuar qeverinë, është e besueshme. Sepse kemi 24 deputet nga subjekti i tij, kemi 7 deputet nga demokratët, kemi 10 deputet nga pakicat dhe kemi 2 deputet nga Partia Socialiste Popullore, që i bën 43. Dhe 41 deputet, ose 43, janë të mjaftueshëm dhe ka mundësi që të formohet një lloj qeverie, por të gjithë janë skeptik, të gjithë dyshojnë se ajo mund të jetë stabile, këtë e tha, siç e dëgjuat edhe barci listës së Partisë Demokratike të Socialistëve dhe Aleatëve, i cili këtë e thotë edhe po të ishte ndryshe, por nuk është se nuk e ka me të drejtë. Dhe me një qeveri me 21, 22, 23, në këtë kohë nuk është e qëndrueshme, nuk do t'ishte, kur ato dhe hiqnin po, sepse këto tjeret ishin vetëm satelit, edhe pse nuk e pranojnë asë njëherë, por tani ka ndryshuar çdo gjë. 2020 ka sjellur një situatë të re politike, ka sjellur një ndryshim në konceptin themelor politik të Malit të Zi, dhe ky ndryshim është paktën kështu më duket mua, për çdo ditë e më shumë më bëhet e qartë se nuk është kuptuar as nga disa subjekte politike. Por normalisht, ajo për çka të gjithë bëjnë bejë në këtë mes, janë parimet. Dhe se këto janë të rëndësishme, dhe se ndarja e resorve, dikastereve, ministrive, kjo s'ka të bëjë fare. Për kundrazi, e gjithë biseda është këtu. Kush do të marë cilët sektor dhe çfarë ndikimi do të kenë ato me këto sektor. Ndikim politik dhe sa vota në të ardhmen do t'ju sjellin atyre këto sektor. Kjo është vetë një matematik të cilën e njohin subjektet politike në Malit të Zi. Kush ju thot ndryshe, ju mashtron. Normalisht që parimet e kanë rëndësinë vetë, por kjo është çështje vetëm e konformitetit, jo
e asaj se sa këto subjekte janë në gjendje për të shkuar larg dhe për të bërë ball sfidave të cilat vijnë me marrjen e pushtetit. Normalisht që subjektet të cilat janë properëndimore nuk kanë se si dalin me parime proruse. Përveç frontit demokratik, ose subjekteve që përbënin frontin demokratik, të gjithë të tjeret, pa anashkalim, pa përjashtim, të gjitha janë properëndimore, të gjitha kanë parime të njëjta. Kështu që, atëherë, pse flasin? Në cilat janë diskutimet që duhet të bëjnë demokratët me Evropa tani, ose partitë e pakicave me Evropa tani, për ndarjen e resorve. Nuk kanë që të bëjnë diskutime për ndarjen e resorve, nëse parimet janë kryesore. Se cili resor është në regull. Por jo, sepse resoret diktojnë mjaft gjëra në politiken e më vonshme. Edhe partia Boshnjake këtë e di shumë mirë, sepse ajo mund të ketë dhe 8 ministri, por nëse janë ministri si e mbrojtjes, si ministria e kulturës, ministria administratës publike, do një ministri kështu kotit, cila nuk sjell do një ndikim të madh, atëherë normalisht që aty në nuk u intereson. Por nëse bëhet fjalë për ministri se që dhe investimeve kapitale, se që është ministria ekonomisë, se që është ministria turizmit, se që është ministria e bujqësisë, ministria punëve të jashtme, të gjitha ato ka një ndikim të jashtëzakonshëm në politikat të cilat bëhen në Maltezi. Qoftë imazhi i subjektit, qoftë edhe ndikimi në tek baza. Dhe jo më kot, topi po hidhet tek një parti, në këtë rast partia Boshnjake, pastaj tek koalicioni për të ardhmen e Malit të Zi, po jo do të kemi këtë, po jo do të marrim atë, ose mundet të që të formohet edhe me të dyja, kurse Partia Shqiptare normalisht që duke pasur parasysh se kanë numri më të vogël nga të gjitha, përveç përja shto kroatët, ato normalisht që janë të një farë mënyrë të kushtëzuara të marrin atë numrin ose dikasteret të cilët umbesin, sepse fuqia aty dikton. E kur jemi të parimet, kemi edhe subjektin ose koalicionin e përbërë nga subjektet e ish frontit demokratik, të cilët po ashtu sot ishte në takim me presidentin Milatovic. Fakt ishte Andrija Mandić, njërin nga liderët e këtij koalicioni, i cili tha se nuk e kupton tamam deklaratën e Spajq, se ku ai e ka atë besimin e madh dhe optimizmin e madh se i ka votat deputetët e mjaftueshëm për të formuar qeverinë. Në fakt, ky koalicion është në një pozitë e cila nuk është ndoshta rehatshme, por nuk është në pozicion të keq. Kjo për faktin sepse pa marrë parasysh se një numër i konsiderueshëm i popullsisë që deklarohen serb votojnë edhe subjektet e tjera dhe janë edhe në subjektet e tjera, ky subjekt i cili është më i madhi që i përfaqëson ato si popull, ka një ndikim të jashtëzakonshëm. Dhe lënia e këtij subjekti në opozit, vetë vetiu nuk duket në një problem, sepse ato në opozit kanë qenë edhe para vitit 2020. Por, lënia në opozit e një subjekti që përfaqëson serbët, pastaj lënia në opozit e Lëvizjes Qytetare Aksioni i Bashkuar Reformist, dhe lënia në opozit e Partisë Demokratike të Socialistëve, do të krijonte një blok të fortë opozitar në periudhën e ardhshme. Dhe unë jam plotësisht e bindur se Spajqi ka shumë të qartë që të trija këto subjekte nuk është mirë të lihen në opozitë. Sepse ato kanë mjaft municion, nëse shprehemi kështu, municion politik, për ta sulmuar në njëjtën mënyrë siç dikur bënin ndaj Milo Djukanovic. Sepse nuk besoj se Spajqi është tipi politikanit i cili do ta merrte mandatin dhe do ta kalonte deri në fund pa ndonjë skandal të tipit Dokfon. Sado që mund të quhet nga disa si një skandal i shpikur, në një farë mënyrë unë kam një bindje që nuk është edhe aq. Dhe që mund të ketë aty më shumë se ku ka tym thon ka dhe zjarr,
Unë mendoj se aty ka më shumë zjarr se sa duket për momentin, por që normalisht këto do të tregoj koha. Por me siguri që asnjë rapal nga ato që do të tentojnë të bëjnë shumicën, nuk është e rehatshme që të kenë këto subjekte si opozitë të unifikuar. Prandaj edhe marrja e frontit demokratik, subjekteve nga ish fronti demokratik në qeveri, mendoj se është diçka që do të synohet me këmbëngulje dhe do të pranohet jo vetëm nga Evropa tani. Shtrohet pyetja. E ka Spajq me të vërtet shumicën, apo sot bëri blof? Ka futi kot. Në këtë moment është vështirë për të dhe një përgjigje të saktë. Por, në një shumicë minimale, mendoj se nga anë ti arrihet letë. Problemi është pastaj si të sigurohet një shumicë qëndrueshme. Dhe kush do të ishin subjektet që do të siguronin një gjë të tillë? Partia Demokratike e Socialistëve apo bashki apo koalicioni për të ardhmen e Malit të Zi? Dhe normalisht, duke u nisur nga ajo që ka thënë Spajq më herët se Partia Demokratike e Socialistëve nuk konsiderohet partner, mbetet kjo e dyta. Por edhe sa kohë Partia Demokratike e Socialistëve nuk konsiderohet partner, unë mendoj se do të varet shumë edhe nga ajo vetë. Por me siguri që ajo kohë nuk do tjetë edhe aqë shkurëtër se sa ato e besojnë. Si do qoftë, fakti se si diskutohet për formimin e qeverisë dhe se çka kërkohet dhe çka pretendohet, le për të kuptuar se bisedimet do të kenë atë intensitetin që pritet në momentet e tilla, por edhe zvarritja nuk do tjetë edhe aqë madhe se sa pritet nga disa. Kjo vetë për faktin se një zvarritje e tepërt mund të çonte edhe në shembjen e bisedimeve, në prishjen e të gjitha saj që ishte ndërtuar deri tani. Sepse në fakt nëse unë besoj se nëse nuk kemi një qeveri deri në fund të muajit ose në fillim të shtatorit, çdo gjë që është biseduar deri tani do të thotë se nuk ka qenë mbi bazë reale. Dhe me siguri që do të tentohet të bëhet ose do të ketë bisedime të reja me baza komplet të reja ose do të shkohet në zgjedhje. Prandaj që unë besoj që brenda një muaji mendoj se do të përfundohet kjo çështja e asaj se nëse do të kemi një qeveri të rejt ashtu si që mendojmë me Bartës Milojko Spajq, me kryeministër, apo do të ketë ndonjë ndryshim rrënjësor në drejtim të formimit të qeverisë. Sa i përket pakicave, ato si duket, pak në kështu mund të kuptohet nga deklaratet e tyre në media, janë të relaksuara, po përdori atë frazën e kryeministit aktual. Nuk kanë shumë pretendime për dikastere, nuk kanë nevojë të bëjnë shumë lobim ose të bëjnë insistim në qëndrimet propërndimore, sepse ato nuk janë në dyshim. Dhe vetë një gjë që të cilin ato mund të dhe duhet të insistojnë, janë edhe ato që i kanë proklamuar. Decentralizimi, investimet në vendet ku jetojnë pakicat, ndonjë politikë lokale, ka tërhequr shumë debat edhe kërkesa e forumit shqiptar për mbylljen e bastoreve dhe kazinove, do të shihet se si do të shkojë edhe kjo. Decentralizimi e përmenda dhe i herë, investimet, përmirësimi e tesis, aksioni afirmativ, i cili, si duket, do tjetë për një kohë të gjatë aktual, ndonjë gjëra të tjera të vogla kështu, dhe mendoj se të paktën, sa i përket bisedimeve, shqiptarët në këtë moment ndodhen ndoshta në pozitën më të mirë që nga fillimi i pluralizmit. Sepse mund të dalë gabim, por mendoj se janë në pozitë kur
mund të gjenë bashkëbisedues në anën tjetër për të realizuar jo të gjitha, por të paktën diçka nga ato që janë synimet e tyre. Duhet të kalojmë me një temë tjetër. Gjatë ditës së sotme, e dini edhe ju, keni pasur mundësi të ndiqni përmes televizionit të UTA, u mbajt seanca kuvendit komunal të Ulqinit. E kishin mjaft pika të rendit të ditës, ishin plot 10 nëse nuk gaboj, dhe u diskutua për raportet të punës së organeve lokale, u diskutua për propozim, vendimet, për planet të punës, e disa pikat të tjera, dhe kishë disa momente të cilet janë, përmendimin tim, janë interesante. Momenti parë ishte elaborimi i sekretarit për financë Arjan Murati lidhur me të ardhurat të komunës në periudhën e gjatë vitit 2022. Nuk ishte vetëm Arjani i cili mori pjesën më të madhe të vëmendjes, ditën e sotme gjatë seancës, kishte edhe një moment tjetër interesant lidhur me planin e punës së ndërmarrjes për mbrojtjen dhe kultivimin e egërsirave. Dhe, më thënë të drejtën, ky diskutim më bëri shumë përshtypje. Në dokumentat që na keni dhënë ju me raportin e punës, ju shoh pak si pasiv në punën e juaj. Edhe do më ju pyet haptas, qytetarinë e popullit, çka e ndalon ndërmarrjen e juaj me i raportu ato të cilët në mënyrë të paligjshme gjuajnë në territorin e komunës së Ulqinit. Kjo është pyetja 1. Edhe pyetja e dytë është çka e ndalon ndërmarrjen e juaj për largimin e atyre qenjve dhe micave të cilët bajnë dëm në komunën e Ulqinit. Ka kontrola, kemi qenë prezent gjatë gjithë kohës, edhe kështu që kena rënë një farë mirë kuptimit, kam kontaktu me çdo gjuetar, kam fol, edhe kemi rënë një përfundim që jenë respektu. Ishtë respektu gjoja, janë respektu regullat, mande i vitin 2023 dhe edhe 5 javë ka zgjatë, kështu që gjithë shka, sa i takon gjojetis, ka qenë në regull. Sa i përket macave dhe qenjve, une shumë mire di se për shka flasë. What? Unë nuk ju kam folë as pak për azil, as nuk kam përmenë fjalimin tem, por procedurën e kapjes të macave edhe qenjve të cilët janë në rrugë. Au, tash Aslani ju ka dhënë një ide cilën ma mirë mas të kishtë përmend. Në ndërmarjen për mbrojtjen dhe kultivimin e egërsirave, por jo vetëm aty, në gjitha ndërmarjet që i ka themeluar Komuna e Ulqinit, kanë probleme të shumta me të punësuar që kanë më punë, bëjnë, punë kanë, po punë s'bëjnë, ose doshë disa dhe nuk kanë as punë, nuk e di, varet nga ndërmarja. Dhe ideja që jep Aslani është që tani mund të përdorin këtë gjuajtjen, jo gjuajtjen me çifte, po kapjen e qejve dhe maceve në për qytet, dhe në këtë mënyrë të punsojnë njërës të ri. Dhe me thënë, ose mund edhe të hapën do një ndërmarje tjetër. Për shembol, ndërmarja për gjuajtjen e qejve dhe maceve, ose për eliminimin nuk dhe ishte bukur. Do të me njëherë do të ankoheshin këto nga shoqata për mbrojtjen e kafshëve. Por, ku e diun, do dilte një ndërmarje cila do të merrej me zaptimin e tyre nëpër qytet. Dhe do të punësoheshin 15-20 punëtor për kapjen e qejve. 10-12 një filial për atë të micave, se micat janë më lehtë për të kapur. Supozohet. Dhe, kështu zgjidhet problemi,
kemi një ndërmarje të re me 30 punëtor. Ku do të mund të punësoshin militantë të rinj të subjekteve politike, të cilët do të specializoheshin në kapjen e qenjve dhe micave nëpër qytet. Dhe me këtë jepet edhe kontribut në uljen e papunësisë në Ulqin. Dhe këtu kemi edhe një problem tjetër, që edhe flitet, por edhe nuk flitet aq shumë. Atë të kafshimit nga qejt dhe micat. Nuk e di a dini, por nëse një person sulmohet nga qeni ose mica, në bazë të dëmtimeve që ka pasur, mund të marrë edhe dëm shpërblim nga komuna. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë kjo që mund të ketë persona të cilët mbesin pa para dhe shkon në mbrëmje, në përlaqen ose totoshit ose ndonjë tjetër, e provokon një qen ose mic, ai sulmon, shkon në urgjencë, merë raportin, pa dit komunën dhe që parat në dorë. Dhe mua në një farë mënyre më habit, se si ka mundësi që njerës nuk janë duke e përdorur këtë metod edhe më shumë. Dhe ka marrë në përfundim se nuk është se bëjnë se u vjen marrë. Por mendoj se ne jemi në atë situatë kur as qejtë ma nuk në hanë. Natën e mirë.